إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. فلندريم الله هنا مضرور تبارك وتعالى çyshi përket lart madhërisë të tij. I quajm selam mbi salavat mbi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mbi shokët e tij besnik e të sinqert, mbi familjen e tij të pastërt, fisnike dhe mbi të gjitha ata burra dhe gra të cilët kanë ndjekur rrugën e atij burrë të madh deri sa dhe kësa i ditë edhe ata të cilët do të vinë pas nesh deri në kiamet. Pastaj të ndëruar vëllëzër, edhe me te jemi në surët e Seba, ma konkretisht në ajetin 31, 32 dhe 33. Të kësa i surë e të bekuar, kemi 3 ajete para vetës. Pasi që i madhi Allah, Azza wa Jall, e ceku më lartë për gënje shtrimin e idhujtarëve me kas. Një shmërinët madhët Allah duke bërëzotit shirk. Për gënje shtrimin apo mohimin e rinjallës. Për gënje shtrimin, mohimin e pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi wasallam se i dërguari Allahut. Se këmi vazhdim, se këta njerëz me kaset e mohonin Kur'anin, gjithashtu. Ashtu, se që i mohonin edhe librat e tjerë të shajt para Kur'anit. Për të cekur një vazhdim, një skenar, një gjendje të pabesimtarve, të mekazve, po dhe të krejt pabesimtarve të tjirë, ditin e kiametit të cilën këta të ditë më hënën. Ajo gjendje tyre që cek Zoti këtu, në pika të shkurtra, për me domethënie shumë të madhe dhe me kuptim shumë të gjerë, është një debat i ashpër, është një shkëmbim akuzash mes njerëzve të cilët tashmë janë drejt xhehenemit. Kur secila palë përpiqet, mundohet në maksimum ta shfaqësoj vetveten e vet e ta fajsoj palën tjetër. Për të gjykuar i madhi Zot në fund se edhe ata, dhe t'jenë në gjehnem për gjithmonë, dhe se justifikimet e tyre janë të kota, nuk pranohet më asë një justifikim. Gjendje randë, shumë randë, por kështu e kanë merituar, e këtë e kanë edhe gjeza shpërblim për atë
çfarë në këtë dynja kanë punuar. Kjo është kuptimi i përgjithshëm i këtyre tre ajeteve kuranore. Tani shkojmë te ajeti i parë për të parë më në detaje, më në hollësi se çfarë na tha i madhi Allah Azza wa Jall e për të vazhduar pastaj edhe me dy ajetet e tjera. Andaj themi mas a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qala alladhina kafaru lan nu'mina bi hadha al-qur'ani wala billadhi bayna yadayhi. Dhe than pabesimtarët me kas, një pjesë e tyne. Than krerët e tyne, ma dje një pjesë e krerëve të tyre. Than, ne nuk e besojmë këtë Kur'an, ashtu sikurse që nuk i besojmë edhe librat e shajta të mehershme. Si që dimi, edhe nga tefsiri a jetëve, po edhe nga historia, me kasit që nga dita e parë, kur zbritën shkendijat qilore në Mekën e Shajtë, ata shfaqen haptazi armiqësinë e tyne kundër kësaj drite qilore, kundër islamit. Shfaqen armiqësinë e tyre të përbetuar kundër pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Bën çmës, krej çfarë është e mundur, me të gjitha kompetencat, mundësit e aftësit e tyre, e drësht një lëket e tyre, që ta luftojnë këtë islam dhe muslimant, që ta pëngojnë për hapjen në Koranit, për hapjen e islamit të njërës të tjerë. Por, nuk qënë të pesh kjo luft e madhe, psiqike, luft e madhe, mediatike, luft e madhe mandje dhe fizike, sepse eliminonin njerëzit dhe maltretonin edhe fizikisht. Luft e madhe ekonomike, i bënen bojkot, e shumë qëka tjetër, nuk qënë të pesh, islami pa përhapet. A në pëse nga dalë, por nuk pëvjen të paku, me rëndësi pëvjen dhe kështu. Me kasit u kujtuan dhe kërkuan ndihmë edhe prej që fëtëve në Jethrib në Medinë. Sepse kënjeri, o fjalla për pejgamberin, sallallahu aleyhi wasallam, po pretendon se është dërguar i Zotit, dhe po pretendon se ky liber, që po na rrëfen, po na lezën neve, është prej Zotit. Andaj, këtë pretendim e kanë edhe qifutët, të cilët pretendojnë se dhe ta kanë pasur pejgamber, se kurse këtë që qenë ka kinëse, dhe kanë pasur librat shajt. Andaj, të bisedojnë me ta. Dhe të pyesim ata. Dhe të namësojnë ata ndonjë metodë se si me liftue pejgamberin, si me ndalë hovin e islamit. Dhe kontaktuan me ta dhe i pëtën ata rrëth këti njeri ju që për pretendën se pejgamber. Ata ju thanë, mes tjerash, në libra tonë atë shajta, gjejnë se vërtet ka për të ardhë një pejgamber. Ka arë zëmani, ka arë koha, me o qëfashi pejgamber. Dhe sa i pejgamber i ka këtu cilësi, këte dhe këte dhe këte dhe këte dhe këte. Kështu ne i gjem libra tona. E që në fakta të cilësi të gjitha, o përpothnin, o përshtatshin, me cilësi që i ka pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Me kasit, o në vëritën, o nërvëzuan edhe me shumë. Sepse nuk i kryten punas që fëtët, së kryte për përkundra zë, vetëm saj i lohatën. Andaj thanë, ne asë si besojnë a Koranit, asë si besojnë livrat juve. Hisë si besojnë. Pra ta Allahu për thëtë, se thanë ata,
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه. Dhe thana të të cilët bën kufër, është fjala për Mekasit, qatë pjesë të qëfarëve të Mekës, të dhjetarëve të paganëve të Mekës, të cilët e thanë këtë fjali, se ne nuk do të besojmë këtë Kur'an, ashtësisht nuk do të besojmë, apësisht nuk e besojmë, atë që ka zbritur para tina, e që është fjala për librat e shajta të mëhershme, si Tevrati, e Zeburi dhe Injili. Po ashtu, ne nuk të të besojmë edhe mesajët qëllore, nuk i besojmë. Nuk i besojmë pejgamberit këti që pa pretendësën pejgamber, ashtu sikur se nuk i besojmë edhe pejgamber të tjirë që ju që fëtët pa pretendënës se në pejgamber të juvë. Kështu që ne nuk besojmë në mesajët qëllore fare. Kjo është përpjekje tyne për të ikur realitetit. Por pse e mohojnë njerëzit të vërtetën, nuk do të thëtë se vërteta nuk ekziston. Edhe komunistët tanë, për gjithë sëm shekulli, u përpëqen me krejt energjin e tyre, për ta bindur mas pare vetë vetën e tyne. E pas taj të tjertë, se kjo gjithësi në mesin e ty njeriu është krijuar vetë vetiju, s'ka krijuës. Dhe se feja është të pion. Por në vetdijen e tyne, ata kishin problem me bindë mas pare vetë vetën e tyne. Para se që kishin problem me bindë të tjerët. Dhe vetë fakte që ideologjia tyne, përpjekjet e tyne kanë dështuar, rënjës është 100% jep në kuptu për jep në kuptu për falsifikimin, apo falsifikatën, apo të cilën e kanë pasë ata, në pretendimet e tyre, në ideologjinë e tyre. Të mëkt. Pra ata s'ka mujtë me bindë vetë vetën e vetë. Dhe se komunizmi ka mohuar Zotin, për Zotin ka ekzistuar dhe ekziston. Komunizmi ka mohuar fejnë, për feja ka ekzistuar dhe ekziston. Së është e vërtet, dhe vërtet e ekziston. A në pse mohojnë të tjerët. Pra me kasit për mohojnë, por e vërtet është e vërtet. Andaj përgënjështrimi i tyne nuk e dëmëton fenë, nuk e dëmëton të vërtetën, e dëmëton ata dhe kaqë. Pas kësajna, i madhi Allah azze u e gjellë, cekë gjendjen, një pjesë të gjendës, së këtyre moshërgve, idhujtarve, paganve, qëfarve, pabesimtarve, krejt atyre të cilët e luftuan, e kundrështuan, Islamin, në të gjitha kohët të cilët këndështuan pejgamber të Zotit, librat e shajtat qëllore, do më dhe para Islamit dhe para pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, e të regon një gjendje, një skenar të gjendje si tyre në ditën e kiametit. Dhe kjo ndëlidhet me ata që ata thanë më herët, o e kulune, me të hadhe l'uadu, in kuntum sadikin, na të regon një ju, na të regon një ju, i thanë pejgamberit, A jetën e me hershëm, a të regën një ju, te u Mahamed dhe shokët e tu, kur është e premtim që përna kërstani e përna frekseni me te, është fjala për ditën e gjykimit. E ta shallahu thët, ja, erdhëm ditën e gjykimit. Erdhëm, erdhë ditë e gjykimit. Dhe ja njëra prej gjendjeve të atyre njerëzve të cilët o talën më ditën e kiametit e mohuan rinjalljen, bën shaka, me Kur'an, me ditën e kiametit, ja se si është gjendja tyne. Walau tara idhe dhalimune me wukufune inda Rabbihim. Sikur se ti kishe parë tjo, Muhammed. Sallallahu aleyhi wa sallam. Pa dhe ju të tjerë që keni besu, Islamin hak, ditën e kiametit hak. Sikur se ti kishe parë. Kur këtë pëqua në zullëm qarët, dhalimun, në fakt atë e kanë bëvejtë zullëm se kanë bëvejtë kufër dhe shirkë, është qëllë për pabesimtarët. Sikur se të shihje pabesimtarët duke qëndruar parat madhe të zëtë. Dëllën para zëtët. Erdi koha kiametit, erdi koha rinjalljes,
edhe ata të cilët janë tallur me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ata të cilët janë tallur me ringjallë. Ha, ku është ajo kiamet? Se s'pe bini mo, se s'pe vjen. Erdh. Dhe ja, tani, qëta zullumqar, krejt me të gjitha taifet, grupet, fraksionet e tyne, shtresat e tyre, janë duke qëndruar parat madhe të zëtë. Walau tara idh dhalimune me uqufune inda rabbihim, duke qëndruar ata zullumqarat, apo besimtar para zotit tyne, para gjykatësit suprem, të bareke wa ta'ala. Jërë gjë badohum ila badin il qawlë, disa pëj akuzojnë disa të tjere, po shkembejnë akuza me zvete. Sepse është ditë vendimtare. Masajna më gjdo gja për fundën. O gjenet, o gjehnem, fund. Nuk ka atje shkala 2, shkala 3, më rikëthy në gjëkimit tjerë, nuk ka në herë, tjerë s'ka. Sepsa atje gjëkim është i përkryrë, është absolut. Atje s'ka mundësi me ashkel drejta të askojt, me hinë haqë. Disa për i akuzojnë disa, për mundohen që kretit me shfajsu vetë vetën e vetë, me fajsu palën tjetër. E për këtu palë, thëtë Allahu në vazhdim. Je kulu lëdhinës të doifu, lëdhinës të këbëru, lëu la entum, lëkunna muslimin. Lëkunna mu'minin. Shtresa e dëptë. Masa e gjerë, e që në shumicë absolut e njerëzve. Po ju drejtohen shtresës i lartë, Paris. Para Zotit. Po hahen, po kacafyten me zvetë. E po ju thonë, sikur se më stëshit ju, ne dhe të këshim qenë besimtarë, le kuna mu'minin. Por ju ishit ata, të cilët na ftuat në kufër, në shirkë, paria, liderët, krerët. Ju ishit ata të cilët na ftuat në kufër, ju ishit ata të cilët na hjeshuat kufrin, na irrituat islamin, ju ishit ata të cilët me çdo kusht, me çdo kusht, ishit kam gullës, që ne mës t'i pasojmë pejgamberët dhe mesazhet e tyre në qiellore, që ne të qëndrojmë besnik ndaj feve tona të trashëguara nga baballarët tonë, që ne të qëndrojmë besnik zotave dhe ijujve dhe idoleve tona, statujeve tona, që ne të qëndrojmë në shirk, jo paria. Ju apo më sherrën në këtë dynjë. Subhanallah. A shëfë si ndryshojnë gjërat në këtë dynja, ta kanë qenë bashkë. Paria është e vërtetë se ka manipulu me masën. Dhe kjo, den baba den, hën e dënë ka qenë kështu. Gjithmonë paria i ka dhe heqër popullin në rrugë të drejtë apo në rrugë të shtremt. E fatë kësë shumë herë në rrugë të shtremt. Shumisën e rasteve. Paria ka manipuluar me njerëz. I ka joshur në kufër, në shirk, në haram, në punë të pesta, punë të dyta, punë të liga. Dhe këta shkretit ka lakmu me ka në afer tyne, mos mi aprisha tyne, dhe ka në shku rrugës tyne. Ku kanë shku paria dhe këta për mas?
Madje e kanë gjendje me dhanijetën për ta. Madje. Po t'ja kishe keshur. Ndë njërin prej tyre, janë kanë gjendje me t'i qitë sytë. Tash, në botën tjetër, ndryshojnë raportet, ndryshojnë gjërat. Tash, po marrën guxim, këtë dunja si ka vetë kush. Po kush ta vetë masën e thjesht? Po cili mret, cili Firaun, cili lider i madh, ulet me njerëz e mingu, ata. Po s'harxhon kohë me ta. Botën tjetër ndryshojnë gjërat. Po thot shtresa e ulët, masa e gjerë që është manipuluar. Pjo drejtohet masës shtresës së lartë, krerëve, liderëve, ju apo më shërën. Po, mos të ishit ju, ne do këshëm qenë besimtarë. Ama ishit shkaktarë që devijuat vetë dhe na devijuat edhe neve. Që humbet vetë, na humbet edhe neve. Që qëndruat në shirkë dhe na jeshuat edhe neve. Shirkë në kufrin. Dhe jasat, ka mja majtë. Ta po mundohen, me buën do një farë, kjenë se me buën do një, mas pakon do një lehtësim për ta. Tani përgjigjen shtresa e lartë, që e pari është ta buësat e mdhej. Dhe thonë, وقال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين وقال الذين استكبروا للذين استضعفوا كتا من دي مضيت كتا بشون كران من دي مضيت كريا نتشت أروغانتت أفيالا بر باري تاشبو يكثيهن dhe po i përgjigjen të dëbdhe, lilladhinës të dëifu, dhe i dje nuk ishin kohë me nejtë me ta heqë, e në mëranë në nëshmi me nejtë me ta. Jo, ta shërin, ta shën gjendje me debatu me ta. E nahnu sa dadënakum anil huda ba'de i dhe gjaekum, a në valë ne, e ju ndalëm, ju penguam, juve, nga udhëzimi për ta përqafuar udhëzimin, hidajetin, pasi që ju erdhe, pasi që asoli Zoti, pejgamberin dhe mesazhin qiellor, ja, Maria, bel kuntum, më gjrimin, ja, Maria, nuk është e vërtet që ne ju kemi ndalë, është e vërtet që ne ju a kemi hjeshu, është e vërtet që ne ju a kemi zbukuru kufrin e shirkun, Por, mos në leni fajnë krejt neve, sepse edhe ju nuk një qirë burrat mirë. Ja, belkun të më gjrimin, edhe ju kini qenë kriminal, buk falisht i bje kriminal. Kini qenë keqëbërës, u akakojt shirkun, u akakojt haramin, u akakojt ligen, u akakojt më na pasu neve. A me zërë në kështim në juve, nuk i detyruam. Vjekoha mundata është el haqo el batil, e mira dhe shtremta. Në fakt, kje shtresa dëpt, deri diku, ka të drejt. Sepse në me paria gjithmoni ka dëviju njerëzit. Por edhe këta dhe i diku kanë të drejt. Sepse në me zërë që kemi shty. Anë pëse kanë dodhën periudet historike që kanë shty me zërë. Kanë dodhën. Për tralët e në to. Shëmise në raste me qefi kanë pasuar. Përpjekja e kërër e kësa shtreset të lartë, për me ikë për gjithësis, anë pëse këten faktor, shkaktar, kërësori, kufrit dhe shirkut, i gjakderdheve të mëdha që jenë bërë, luftrave, këten shkaktar, i belave të mëdha që kanë zbrit prej Zotit, prej tufanit atje, e rënë dënim mas dënimi, këten shkaktar, me që thate këta jenë, të atil që gjuajnë gurin dhe fshefin dorën. Ja, na me la që jena, na veç, ua me gojena përpjek, po, por, që këna shti me zarë, s'na përdor forë.
Kjo formë e përpjekjes së tyre për të justifikuar është identike me atë të iblisit të mallkuar, i cili kur të futen xhehenam lihet në xhehenam, e që Allah na ka cek në surët Ibrahim hutben fjalimin që e man iblisi mallkuar midis xhehenami pasi që krej xhehenam lihet të futen në xhehenam, e mes tjera shë e mallkuar thot xhehenam dhe krejt miliona, miliarda njerët në gjehnem ndëgjojnë iblisin duke i thanë këtu fjallë. Për ata quhet hutbeja fjalimi iblisit. Kua i mallkuar përpiqet në përpiqet maksimum që ta shfaqësoj vetë vetëm në gjehnemin. Dhe o thotë mes tjerash, unë nuk pata pushtet ndaj jush, forcë detyrimore nuk pata. Edhe është e vërtet? Është e vërtet? Pse në laneve më arë në gjami iblisi? A i pëlqen? është i knaqur? Për sënë në nalë, le të pëlset i malkuar i së mundet më në nalë. Pa jamër i së në nalë. A i mundet më më thanë mos shka, e ki një qinë punë, e ki diçka ma të rëndësishme, e ke harru diçka ta kujtën, e ta kujtën të shku në gjami, e ta përë me të ka përfyti, ose me ta qitër përë ndë një pëngjes fizike, ose me ta rrasë armen në fitë, së mundet. O krye, sëmë për s'ka forcë. Pra ta për thëtë në gjëhne, unë nuk kam pas forcë nda jush. Illa ndau të konfes të gjepë të mli, për pas që unë ju kam fëtu. Dhe më këni përgjigjë. U kom fëtu në kufër, në gjëhnem, ju më këni përgjigjë. Fela të lumuni, u lumën, fësekum. Andaj më së fajsëni mua, mi dhe gjëhnem i përthot. Fajsëni vetë vetën tuaj. Asë onë së mund të ju ndihme juve, e asë ju së mund të një më ndihmu musat. Se të cilë ka dënimin e vetë. Edhe me kasë, edhe të qëfarë, pa besimtarë. Në gjaj shumë e këtë kreret, të fjallë për kreret qëfarë. Ditë në kiametit, po më nuhën më shfajsu, ja, nësë këna pasë nda ju, së në përdorë për shtetë, për pës që ne ju kemi ftuar dhe ju një përgjigjur, se në fakt ju keni qenë kriminel, vetë o a ka kojtur të keqen. Njerës të dëpt, shtresa e dëpt, është mosë e gjirë, prapë nuk heshtë. Nuk heshtë. Vazhdojnë e thunë. Wa kale lëdhine së të udhifu, lëdhine së të këbëru, bel me kërë lejli, wa nëherë, idhë të emurunëna e nëkfore billahi o në gjale lehu endada. Shtresa e dëpt, prapë ju drejtohen, shtresa si lartë, krerve. Kura ta pëthoj, ne nuk e kemi ndaluar nga odhëzimin, nga përqafimi odhëzimit, por juve au ka kojtë, të keqë edhe këni pasu, në këni armas neve, në zepse kemi shty. Andaj mësë në fajsëni. Këta thonë, gjithësësi që ju na keni ftuar, me kërë lejli o në nëherë, madje natën dhe ditën, nuk keni pushuar as natën, as ditën. Ka për qëllim 24 orë, jeni përpjekur me na i heshu të keqen. 24 orë gjatë tërë ditës e natës, gjatë tërë jetës, ju keni bërë qëmësë, herë të na heshue të kufrin, e të na irritue islamin, ndoshta të na kërsnue, ndoshta të na premtu të qka të mirë nëse të qëndrojnë në fejnët parëve, ju nuk i një lanë hile, intrigë, pa përdorur, për me na bindur njeve, se ju e kini mirë, dhe pejgamberët e kanë keqë, dhe me të qëndrue në fejnë e gjyshve të parëve tanë, dhe me të qëndru në shirkë, mi bua Allahu të rivali shirkë, të bareke u hëtala. E nuk jeni ndalë, jo. Nuk jeni ndalë. Ja, nuk mëni me vahu. Nuk jeni ndalë, nuk jeni ndalë. Subhan Allah, i madh është Allahu. Tu i lezu këta jetë e koranore. Tu i analizu, tu i zbërthy. O kujtova
se çfarë davetit fort kanë bërë këta njerëz. Kjo është daveti fort, natë ditë kanë bërë davet. Për me binë poplën, këta kështu për thojnë, këti bërë davet natë ditë me qëndruna në kofër. Por s'pe qojnë davet, për qojnë kurtha, intriga, hile, për pjekit juve. Po mirë, po gjithmo kështu kanë do. Gjithmo kështu kanë do. Dhe nëse nalim e shikojmë, e shikojmë davetin, ta quajmë davetin, mundin, për pjekjen, e komunistëve që kemi nëza një pjesë, se si e kanë bërë me popullatë, duke e dhanë mundin maksimum komunistat. Duke më nduar, duke u përpjekur, më shku shpi më shpi, fshatë më fshatë. E me majtë më ledhet katuneve, a për ota. E me i binë ndur miletin, ma dje dhe bitë a gjallarat haqive. Se dohet me lanë fenë, se feja është pravë, është dogë, është opiumë, dhe se dohet përqafuar sistemin komunistë, dohet me antarësumë parti. Aty është e mira, është perspektiva, është hajri. Nuk ka hajnë feje. Gjithat mund që kanë pa. Herëher, duke i stimuluar, nëse përqafën, antarëse është në parti, përqafën i den, kemë ngritë, kemë avancu, të dhe familja jo, të fëmi të tu. Në të kundërten, nuk kanë perspektivë fëmija tu. Nuk kanë me mujtë me hina për shkolla. Dhe nëse hynë, nuk kanë mujtë me hina për puna. Kime mbetë, për buki me hjek, lehet pun të fesë, për qafoj ideologjin tonë komuniste, leniniste, marxiste, enveriste, titiste, këtu më radhë. Të kujtohet, do ke lexuar këta ajete, edhe në mjekët që kanë bërë. Sa mundën e kanë bërë, sa lekun e kanë hargju kërërët me kasë, sa kohën e kanë shpenzu. La ilaha illallah. Vetëm e vetëm mjahu jeshue, shirkun dhe kufrin popullatës. Dhe kështu kanë dohë të këpopujtë me herë shumë. Prej kohësin ujtë a.s. Dere se të kësaj dite. Kështu ndodhë edhe sëtë. A nuk jeni duke pa se si kreret të cilët, apo lideret, apo ata të cilët janë bodi kushi. Mundohemi maksimum me tërë energjinë e tyre, pasurinë e tyre, mundin e tyre, kohën e tyre, për mja vëzbukuruar masës së gjerë me theks të veçanë musliman me kufrin dhe shirkun. E këta të shkret, ata që janë shkurpamsa natyresht, shkojnë dhe bëjnë turra vrapë mas tyne. Dhe me bomja u kesh në këtë dynja, sytë të qesin. Sytë të qesin, sytë të nxjerrin, prishesh me ta. Kështu është kjo bindje. A shef njëri ku nuk pënën me logjik? A më vije dita sa hora këtu? E pas taj që ata që për te e këdo një jetin, ta është që ata ki dëshmënd armisht me të më dhejë. Po së të krymë punë, sepse deri dje që menë për te, ke thonë, thëtë filanë e krymë puna. Ndjenshëm e te, jo krejtë, për ndjenshëm e te, jenë edhe lideret partijakë. Ndjenshëm e. Vetëm satan nuk e përmendin fenë, në njërë direkte. Por një pjesë e madhe popullate, se masës që gjerë, i pasojnë njërë të verbuar. Dhe qka thët lideri tyne, a i gjithë mërë ka mirë, si tjeti shajtë. Dhe se e se guzë, me thonë që e ka keqë.
në vend për ishet në ty. Qa me thonë kësaj? Qa me thonë? Pra, një metodë e tillë ka vazhduar dhe vazhdon. Andaj, madhështia e Koranit, e ajeteve koranore, për pas shumë tjerave që kanë ebë Korani, është edhe kjo që ne duhet nalim e të mendoj. Kjo dini jonë, kjo është peshoja që ne me te i peshojmë gjërat. Kjo Korana të rëgën neve se pas kuj do të më shkuni? Dhe se si do të më pasu të tjertë, a veç që është i madhaj, mrete, kërëtare, lidere, i pari, e fisika, kërëtare, e fisit, kabilis, këtë dion e tjerë, apo në këtë sotit është idhull, është idall, është ylli, la, ilaha, illallah. Dhe të pasojnë njerëzit mirë të vërbuar, e që kam i thonë zotit nesër kër dalën para lartë madhërisë tina? Pra i madhë, zëtë, këthejmë të kajeti koranorë, po të regënë se shtresa dëptë, e thjesht masa e gjerë, jenë kom gollës. Se fajnë kërësorë e kanë paria, dhe se ta kanë punu 24 orë, për ma zbukuruar kofrin dhe shirkë. Mja zbukuru punë të këqia njerëzve. Tani, Allahu për gjikon mas tyre, në mes tyre, mes atyre dhe atyre, la, la, pa thëtë zërë. Wa asarru në nedamet e lemma rëë vëllë adhabë. Të dy palët, kur për shofin dënimin e Allahut për para, la, ilaha, illallah. Këta janë ditën e kiametit, ama rrëth e rrëth ati vendi tashmë, e mahshirë vend të bimit, tashmë ka ardhur gjehnemi. Oshtë sielur gjehnemi. Dhe njerëzit e shofin gjehnemi. O munduan me o justifiku, por nuk ju kryti punë. Wa asarrun nadamat lamma ra'aw al'adhab dhe e fshehen dëshpërimin e tyre, mërzin e tyre, kur e pan dënimin para syve të tyre. E fshehen nga friga se po nënçmohen hala më shumë. Të dy paltë, ata dhe ata, paria o dëshpërua pse ka ftuar në kofër dhe në shirkë. Masa gjerë o dëshpërua pse i ka pasu. Ata dhe ata, të dy paltë o dëshpërua. Por për e fshehin. Këtu i madhë zëtë për thësë se për e mshefin dëshpërimin e tyre, mërzin e tyre, frigën e madhët që kanë. Pendimin e tyre, për e mshefin. Në ajet e tjera, të rëgën se ata qesin haptasi. Si fjala vija ajet e kuranor, jo me i addo dhalimu ala e dejhi, je kulu ja lejteni të khaltu me arë rasulli se bila, ja ojlet a lejteni lemet të khidhë fulanen khalila. Atë ditë kur zullum qari, fjala pa besimtari, dënë me i hangër dur të veta. I aud do dhalim aja la e dehi, pe mlefit madhë, pe frigës të madhë, pe pëndimit të madhë, që kumë bo one, dënë me hangër duart. Dhe thëtë mirën i mirën, sigur se ta kisha pasuar pe i gamberin sallallahu aleyhi vësallem, ah mirë jonë që e pasua filanin. Filanin e pasua, i cili ishte armik e Resulullahit, apo i Musës Rasulullah, apo Ibrahimit Rasulullah, në do një pejgamberin, në zamanin kohën e vetë. Nuk e pasua pejgamberin,
përpasova dëshmanën armikën e pejgamberit. Pra këtu për cek haptazik. Ose, wa kalu leu kunna nesmeu o nakilu ma kunna fi ashabi sa'ir, fa'terefu bi dhembihim, fa sëhkan li ashabi sa'ir. Surat il mulk. Ku pa besimtarë thanë, pëse kurse ne me pas men me pas, pas patu men, se kurse të këshim dëgjuar, ose të këshim legjikuar, nuk do të këshim qenë nësat për gjehnem live. Fa të rëfu bi dhëmbihim, e pranuan mëkatën e tyre, fa sëhkan li ashabi sa'ir, larg, qofshin gjehnem lit. Larg rahmetit Zotë. Pra, diku, në për disa situata, për pranojnë, po është faqen pendimin, dëshpërimin, në për disa situata, po e mëshetin dëshpërimi tyrë. Ose, mund tjetë kuptimi vë eserru, fjale vë eserru, a i qenë dhe gjënë vesh, që mërë vesh arabishtin si une, dhe këtë tjërë, në gjeshë me mu, e kuptën fillimi se është për qëllim, a i qenë mëshet. Ama nëse një fale ma mirë, e kuptën se eserru, kjo fjallë në gjënë arabe, është për e një fjallëve që ka dy kuptime të këndërta njërë me tjetërën. Përdoret e mshif dhe përdoret të qfaqë, varet për kontekstit fjallisë. Andaj këtu kanë thonë se mund tjetë kuptimi dhe e qfaqën pëndimin. Shqetsimin e tyne, për që kryjë ty punë që dhe lilaqë, pa mërësisht aja, kjo cilë dhe kuptim tjirë e që kuptimi parë është me afer, dhe janë më shumë komentator të Koranit për atë mendim të parë. Sa të dytin, më rëndësi, Allahu po tregon se këta i ka pëllu një dëshpërim i madh, ja i zakonisht i madh, i pa përshkruar, kur ta shofin dënimin i cili është duke i pritur. Dhe çfarë dënimi duke i pritur? Wa ja'alna al-aghlal fi anaqi alladhina kafaru. Kë vendimi tash? Përfundoj debati tyre, shkëmbimi akuza, nuk ju krym punë, kur gjësë ju krejo punë, tani e rrëdhe radha me shiu dënimin. E Allahu pa thëtë, dhe u asilim halka, pranga në fëtë. Pranga në fëtë. Atyre të cilët kanë bërë kufër. La ilaha illallah. Pra në fët, ajo që e njofi njerëzit, mund tjetë pe ilkure, mund tjetë pe zingjiri, mund tjetë pe hekuri. Pra nga në fët, zakon është në gjitët, e pas ta i mirët një zingjira për një litar, për më smi ikë. Shtaza. A në pëse në këtë dynja, njerëzit kriminellë, o anë gjesin, apo a kanë gjitër shumë herë edhe njerëzve, sklavve. La ilaha illallah. I prangosin, halk, prang, në fët, të hekurit, për mi torturun këtë dynja njerëzit. Sepse vetën konsiderojnë zëtë, sigur se ata kanë kompetenca me bëjtë që ka dojnë me rëpë të Zotit. Për faktin pëse ajo është i zi, apo pëse ajo është i pashkoll, apo pëse ajo të ka një kombë, apo një rasë, apo një etnia, apo një feje tjetër, apo një gjenie tjetër, apo një ideologjie tjetër. Kështu kanë vepru njerëzit. Kështu kanë vepru. E tanë ata kanë harru, kanë harru ata, se shumë shpejt vjen një kohë kur atyne në gjitën prangat. Atyne, muq atyne, që atyne kriminelve në gjitën prangat. Edhe atë pranga janë pje zingjirit, të cilat u lidhën duart e tyre afër fytit tyne. Dhe të kam të tyne bashkë, dhe të rrhiqen zhagazi në gjene. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kjo është përfundimi i tyre, e mos pëtë më që ka kanë gjehnem.
E pastaj kur shkojnë në xhehenem, kanë thonë shumë selam. Nuk ka zinxhir, nuk ka kamxhik, nuk ka mjet me të cilin torturohen xhehenemlit, e që nuk është i shënuar emri i personit xhehenemliut që duhet të dënohet vetë. Pra kjo e fillimi këtu, e fundi s'ka fund për ta. E Allahur thot në fund, helju të zone, illa ma kanu i amelu. Ashtë kësh përblim tjetër për pas se rezultat e asaj që ka kanë punuar dorë të ty në këtë dënja. Nuk ka padrejtësi, nuk ka zullum. Ha shahu, Zotë më se dha është. Zullumi nuk në atakan neve si njerës. E lërëm u kryuset të gjithësis. E cilë asë gjë nuk përfitan nga zullumi. Njerën këtë dynja mund përfitan nga zullumi, sepse e hjek një armik pe qafësh. Përdur zullum dhe largan, e shkatëran, e shkatëran, e shdukë. Por prapë, nuk është cilësi e mirë atë njeriu. Nuk vërsohet për njeri i mirë. Ai që zullumçar. E qysh të përshkruhet Allah me këtë cilësi, subhanahu wa ta'ala. Pra nuk ka zullum këto. Të ka drejtësi. Të ka shpërblim për punët e tyne që e kanë bëhë këtu në këtë dunja. Për shirkun e tyne. Për kufrin e tyre, për haramet e tyre, për mendjemallsinë e tyre, për arrogancën e tyre, për këmbëngulin e tyre në kufër dhe në shirk, për luftën e tyre që kanë bërë Allahut, pejgamberëve të Allahut, librave të shejtat të Allahut, evlijave, miqve të Allahut, besimtarëve muslimanëve, në të gjitha kohët dhe në të gjitha vendet. Natyrisht se dënimi nuk kanë të gjithë njëjtë, por secili sipas meritës që ka, apo që e meritan. Si mbas veprave të ti në këtë dunja, sa ma shumë të kënë bërë kufër e shirk, sa ma shumë të kënë bërë zullum, si fjalla vije kreret me kas, këtu të mekes, po dhe të gjdo zamane, gjdo kohë, gjdo vendi, këta kanë dënima të randë. Se sa masa e gjerë, rëthisht, të cilë të kanë verbuar, në mënyrë të verber total, pa asë një logik. Por, edhe ata kanë vendin gjenë. Sepse kanë pasë këtu tru, e duhet me lodhë. Sepse kanë pasë djelin për ditë kalimët. Dhe kanë pasë ditën ka të rohet, ka rësohet, e ka agon më njëzi. Dhe kanë pasë këta ujë ka e pinë, dhe kanë pasë fëmirë kalimët, e kanë pasë atë dhe atë dhe atë. Dhe bitë gjitha e kanë pasë pejgamberin të Zotit. Dhe o ka nërë dhe shpallet qëllore. Dhe o ka nërë libra të shajta. E Allahu askujt nuk e në haqë. Të barek e vëtala. Allahu në arrujt imanin zemrë tona, ja Rabbel Alemin. Allahu në afërcoft në këtë din. E në bëftë jetoj musliman dhe të vdesim si musliman. Allahu me amin. Allahu në arrujt prej pasimit verbal të gjdo kujt. Ja Rabbi. Allah na mëcof të kuptojmë hakon hak e të pasojmë atë. Allahumma amin. Zotë e dimë si miri. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.